Qa që i ke thonë vetes kështu? Jo, jo, jo. Bëra shaka për gocën. Aha. Se të po të vishet provokative, të ka për të po kështu me qeshme. Po. Dale. Të le të ngrihen sindikatat dhunuse, tash me vete. Kur bëjnë kështu, domethënë, si, si, si... Jo më të dhunë kështu më lalë psikologjike ty me të mush menjen që jem rregull, se këtu T'i them do të gjitha. Aty do të do do të veja shumë me i kam, e do të them. Ti kështu të të vizor nga vetja. Ndroj kamën të shi, dil ke kama tjetër. Je shumë rregull, po unë e di që ti një një muj do marrësh çelësin e palestrës, do hapësh ti dhe do e mbyllësh ti. Po. Atë e di. Sa larg shtëpisë ke palestrën? Unë e kam te Aurela. Te shtëpia e Aurelës. Është me makinë shkoj. 19 vjet kam që bëj me makinë atë gër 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 gër. Sa të merr ty? Nga ka. Po dëgjo, I don't care se po jam mësu aty. E di më që nuk care derisa shko, po them sa sa kohë të merr, si kështu. Po e kam kështu si relax atë rrugën. Më merr. Po e të tregosh ti mua. Po ja prit, ndërkohë po e mendoj. Vallai ku ka trafik lali. Edhe 20 Edhe gjysë ore. Edhe gjysë ore. Po. Se është zonë me trafik aty. Unë kam problem, unë po ma kaloj për shembull atë minutazhin, bje motivimi. Unë gjithmonë i kam pas palestrat afër shtëpisë. Po kur iki unë, mirë që ka trafik, jam edhe e, e demotivume dhe e lodhur. Hyj në palestër për shembull ashtu, ulem mirë me çantë, rri herë kështu. Ah, kush fillo? Ti kokën çof për shembull, hajt po motivo dikush tjetër. Pa. Snu. Edhe rri me presorin aty, bëjmë një çik muhabet e kështu. Edhe i them unë, po pse s'më thu ti ke të stërvitem? Pa e së pimi kafe ma bë mu se ai e di që unë jam... Po e di ça më ka bërë, ai më ka bërë dhomë kështu, që unë rri vete mbyll me çelës. Ah. Edhe unë vetëm kam qejf me punu, me thonë drejtën, po. Ti thu që rrinë që qetësohesh. Jo, më palestrohem. Edhe punon, e, unë ashu. Në faktikisht... E kam komplet për vete atë unë. Ashu është gjë e mirë. Kuptohet që shkoj në një orar që unë shkoj Mbas dy Dalim atje se nuk po, një. E pra, se jam të bërtitë, dhe. Edhe unë të bërtit, me qenë klub. I zoj, është, a? Edhe unë shkoj mbas orës 12.1, që kanë mbaruar. Do më ulë të ti? Diku ku... Që të shof se... A, a së më shef, po këtu e kam profilin e keq. Ka se më shaka më ulu. Ulu, Andrej. Po them, unë shkoj mbas orës... A, unë këtu kam çizmen e keqe, bo, do ndrekom. A, ba, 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 ja, kjo është çizmja ime e mirë. Pas orës 12.1 që kanë mbaru edhe klasa, se normal, ai mund t'i përdori edhe për në yoga e kështu, po, dhe ajo ora, i si më, po, po. Edhe futem aty, vej çelësin, po e kam goxha të madhe. Edhe është kështu me ato... Qoftë është dhoma që bëjnë klasat yoga e këto e di sa e madhe, është, e po. marr me men, e marr me men vetë sa e po. madhe, është, e kam Por edhe e din, kur shkoj unë, e që normalisht aty te palestra ime janë abonent që kanë shumë vite. E ka kriju atë frymë presori. Normal, normal, normal. Që jemi shumë, dhe madje dy herë në vit krijon bën edhe festa për palestrën. Super. Edhe e, e ka krijuar atë lloj komuniteti kështu si familja atë ka dashur. Ajo është gjë, ajo është gjë shumë e mirë se të gjithë kur vinë për shembull çuna goca njihen rehat, Pa s'njihen ai pa e është vetë si gjykume. familjar, do, domethënë është familjar edhe ka, ka bashkëshorten që kujdeset, E po, normal, çunin edhe biznes familje, po, po, po. Kanë shumë vite dhe ai ashtu i trajton edhe klientët, madje, ai di që mu kur dikush, se normalisht kanë ardhur, janë abonuar edhe haj se ta shohim i çik sonin a kështu apo kurrë një njeri s'më ka ngacmuar aty. Madje një herë erdhi një abonent i ri, çun, aty edhe kaloja unë kështu edhe hidhte një fjalë, për dita e parë. E i tha presori, a e pa këtu i tha? Po i tha, një t'i dhënë çantën, tha merr tha, ik tash. A di që të bëjnë me të hullë llafe në palestër anë jashtë? Lale, i fut vetes si lloj sikleti, atje me i pa, domethënë me i pa në sy Si të shofin këtu, ë, se me të pa të shofin atje, po, edhe po. i sytë. Po me të pa kështu që të shoqëron po, ai po. gjithë setin, po. derisa ta mbarosh ti, e të shoqëron prapë me sy, s'ke shanse, nuk ke shanse. Nuk ke shanse, denoncim, domethënë kështu të shofin kamera, s'ke shanse. Ose ti, ti e për qefin tate, vlla? Do e punu për qefin tate të gjithë, ti s'shko ti me, me u ngacmu. Nuk e di ku kam qenë unë një herë në Kush mund të jetë ai që të ngacmon palestër, domethënë sa trangull duhet me qenë me ngacmu tjetër në palestër. S'e di, po nejse. E, ai, edhe me... Janë përgjithësi, domethënë, njerëzit që ngacmojnë në shofin. Një herë kam qenë në Amerikë, më duket, a s'di ku isha, edhe mund të qenë ora 3-4 e mëngjesit, mas koncerteve më, po kalonim me makinë, kështu dhe ishin palestrat, Plot, full më, 24 orë, që të të 3-4 të mëngjesit, Ku mbyllet palestra atje? Palestra s'mbyllet asnjëherë. 7 ditë javës, 24 orë, palestra është hapë. S'ke shanse më më. Nuk kisha dëgjuar kështu që thonin, domethënë që... Atje s'mbyllet asnjë gjë, asnjë dyqan. Shkojnë palestër në mëngjes. Jo, Se ka njerëz që vujnë pa, nga po, pagjumësia. Vujnë nga pagjumësia, punon ose, për shembull, ai ka turin e mëngjesit, do shkoj ku dëgjohen. Ai vjet që në tre, se janë fiksu, bë po, palestrën, ka shumë njerëz që bëjnë dushin, kapi trenin, shkojnë në 6 mëngjesit të në punën. Po. A di si vishin shumë për shembull? Nga ora 5 e mëngjesit, 6 e mëngjesit, kishe shumë që ishin mjek. Shkoshin kapshin turn, ishin me ato rrobat ku vishin, vishin direkt me rrobat, infermier për shembull, me rrobat e punës, uniformën e punës, e në ikte vllai, kafe në dorë, ec, s'ka lloq atje, how you, unë jam njëshi, unë jam më i miri, unë jam ky, unë jam ai, atje lale ik punë, atje më i miri je kur pagu faturat. Po, tamam. Çfarë Faleminderit. Por që kjo është e çuditshme, domethënë kur e shikoja, e mira atë më lal. Kardio, ej, të tapeta të rulata, të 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 të. Kur e shoh veten atje më duket vetja si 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 e lecka enve. Ça trupash janë për shembull, ça palestre bëjnë. E në kur isha i, i palestrum tamam, visha këtu, duksha ma i palestrumi. Po Lali, po ti ke linja shumë të mirat. Po i kam për të edhe je, nuk po, është se si je. Po aty janë bisha më morin... Pak, ba, shumë pak. Pa të ta vizatoj unë, në rregull je ti. Shi e që i gjetëm kimetin me lapsin tatë ne? Që po më lodh kokën? E të këtë ta bëna atë si, si, si skelet peshku. Si hal, peshku. Hal, peshku. Ama e të trupin e ke shumë të mirë. Jo, ja, ja, a di sa fort punojmë? Kam u bona gati 4, tash 4 muaj që s'jam tu punu, se bje dhe mosha po, pra, e gjitha. Po, ushqim, jo, pra, pa po, ushqim. Atë pra dua të të them, që trupi jot nuk ka lidhje me vitet, që po, është e ke shumë të mirë. Thank you, thank you, Domethënë, linjat i ke shumë të mira. Majt më. Muskulaturën nuk e ke për shembull. Që pesha të rënda më bëj Jo, dallohen muskujt, nuk është për shembull kështu boll. Edhe edhe kur ishim neve te kjo Yamamaya, kështu që kur hoqe bluzën e kështu ke pjesën e shpatullave, nuk nuk e se po, ke shpatullat ngushta. Jo, shpatullat. Apo e di unë. A di sa shpejt morin këto mu, se unë supet për shembull shpatullat kur kur i bëj vetëm për këto morin shpejt. Morin shkretat. Unë pata arrit bojsha pastaj vetëm për fryrje, bojsha 6 ose 5. Sete? Jo sete, po kështu, repetition. E pra, sete. Nuk i çosha, për shembull, jo 3 herë nga 10, si bëhen 3 herë nga 10? Po pra, 5 nga 10 për shembull. Jo, bosha 4 ose 5 nga 5. E. Po. Fort. Na po pra, po. Domethënë, po peshë, i marosha ato. Ke për gjoksin, për shembull, me shtangë, Që për shembull e çojnë 100 kile kështu dhe vetëm sikur vetëm një ta po, bëjnë është. Po, po. Jo më ti ti bësh 4-5 sete. 4 5, ëh, deri aty se edhe mu thy, jo se. Ja, ja, ja. U sa i kam unë ato që ose Ah, që vërtet e merr vesh nona ke shtëpia që e çoi çuni peshën palestër. E kupton nona që ke shpia. Ah, keqe nona sa mirë, e çojnë sot. Jo, ka nga këta që bërtasin në një. Bërtit me the. Ja, ma është shumë ekzagjerume. Themi, i kam thonë njonit ja tash, vllai tash e kuptu, më ishte i huj këtë. S'e kuptu, më thash që je shumë mirë, je tu munu, thash je tu bo tatën, i thash e më kuptu, ma ka më ti, thash unë, o, boje ti pas do, thash, na jep tapa veshëve të gjithëve, thash se na, na çudite. Po, më fal, më fal, më fal, se janë që, që dy metra, thash, po më kthehet i herë, thash. Po, ja, disa drejt janë të sinqertë, të urtë, tamon vlla njerëz tamon. Thash, e, zot, sa e shifsha të ushtërnu. Jashtë apo këtu? Men, jashtë në Australi. Ah, në Australi. Po, ishte pra, se dalju, më dukshin çuditet. damorë, ke parasysh. Thash, e durova, e durova, tha miku zari, thash, ka mundësi, të po i fola edhe me, edhe unë Pa. si fola mirë, se Pa. më kishte ikë zari, kisha duru. Thash, pash zotin, thash, a ka mundësi, thash, me, me, o, ne ta pa veshësh, ne, thash, bona e një një. Thash, o, ule çik. Më fal, më tha, më fal, tha, po se kisha menën, tha, se isha jo kështu. Kur më thash, oj, unë, okej, thash, e së di mo. Se ai nuk e bë mu duk, ai e bë si shkreti sa shoj vje, ishte të ushtërnu. shpirti. Dali, doli ziu, e mu e futi prap. Mu e zi, kokërdoku ziu, Ua, Ato janë. tu i kështu të rrëshkit në për tapet. Kurse këtu je ka qenë e fort në një palestër, ka shumë.